Në këtë ditë feste për të gjitha gratë, një fest ndryshe e zhvilluar për gratë e dënuara në Burgun 325. Ato janë vizituar nga Ministrja e Drejtësisë Cecilda Gjonaj dhe deputetja Mimi Kodheli. Në Burgun 325 vuajnë dënimin dhe janë në paraburgim rreth 100 femra. Si ministre drejtësie, po ashtu si grua, po ashtu si dhe si nën, do t'isha e lumtur që të mos shihja asnjë vajzë dhe asnjë grua sot këtu. Nga ana tjetër jemi duke punuar për të kompletuar bazën ligjore lidhur me programet e punësimit, me qëllim që të keni mundësi nesër të punoni, të pagueni dhe të nderoni jo vetëm veten tuaj, por njëkohësisht edhe të ndihmoni familjarët tuaj. Disa gra dhe vajza kanë kapuç mbi kokë. Dhe kjo jo për faktin se ja ka është ftohtë. Disa të tjera kanë frikë të ngrenë edhe sytë kur japin dorën. Pavarësisht se ju vuani një dënim, të drejtë apo jo, kjo është çështje drejtësisë. Mbajeni gjithmonë kokën lartë. Ju për çka keni bërë vuani dënimin, por dinjitetin nuk mund t'ju aul as kërkush.